Hetimi i drejtuesve të kompanisë së naftës Gulf nuk përbën rastin e parë të kësaj firme që operon prej 4 vitesh në tregun e hidrokarbureve në Shqipëri. Një dosje dytë ku po hetohet kjo kompani prej më shumë se një viti nga Prokuroria e Tiranës ka të bëjë me një ngjarje në një prej pikave të karburantit që kjo kompani menaxhonte. Çështja po hetohet nga prokurori Ervin Karanxha, bën fjalë për një shpërthim në njërin prej depozitave të benzinës së këtij karburanti, shpërthim i cili ka sjell plagosin e 3 personave, të cilët ishin duke qëndruar në ambientet e barit të këtij karburanti. Sipas burimeve nga prokuroria e kryeqytetit, ngjarja është regjistruar në muajin shkurt 2017 në një nga karburantet e Gulf në zonën e Kasharit, kur depozita e benzinës ka shpërthyer. E përpasoj janë plagosur 3 persona, emrat e të cilëve nuk bëhen të ditur nga prokuroria e Tiranës. Ngjarja në atë periudhë mbajtë e fshehur, ndërkohë nga ana tjetër prokuroria e Tiranës nisi hetimet për të mësuar shkaqet reale të kësaj ngjarje, që për fat nuk përfundoi në tragjedi. Prej më shumë se një viti hetimi është përqendruar në marrjen e dëshmive të punonjësve të kësaj pike karburanti dhe administratorëve të kompanisë. Deklarime kanë dhënë dhe punonjësit e sigurisë së kompanisë Gulf, të cilët i kanë qendruar versionin se raste të tilla shpërthimi ndodhin në depozitat e benzinës për shkak të akumulimit të madh të gazrave që shkaktohen nga avuj. Për të marrë një përgjigje sa më teknike dhe shkencore, Prokuroria e Tiranës ka kërkuar kryerjen e një ekspertimi teknik për të mësuar çfarë ka ndodhur realisht me depozitat e benzinës së karburantit Gulf në zonën e Kasharit. Eksperti i caktuar ka referuar në prokurori përgjigjet e ekspertimit, duke pohuar se shpërthimi i depozitës së benzinës ka ardhur si rezultati të mbushjes me avull, çka ka sjellë dhe shpërthimin. Por prokuroria njëherë ka kërkuar dhe një mendim të dytë të një eksperti, i cili ende nuk ka referuar konkluzionin përfundimtar për sa i përket shkaqeve të këtij shpërthimi, që çoi në plagosin e 3 personave në Kashar. Burime pranë prokurorisë së Tiranës i than gazetës shqiptarja.com se janë në pritje të konkluzioneve të ekspertit të dytë, i cili është ngarkuar për të nxjerrë dëmin e shkaktuar të tre të plagosurve. Mirë po tashmë kompania naftës Gulf ka shpallur falimentin, duke ndalur të gjithë aktivitetin tregtar. Madje edhe punonjësit e kësaj firme tashmë kanë mbetur me skatë rrugëve të papunë dhe të papaguar, por që nuk është çudi që ndonjëri prej tyre mund të vijë ndjeje penale nga Prokuroria e Tiranës për ngjarjen e shpërthimit të depozitave të benzinës në pikën e karburantit në zonën e Kasharit.